un nuk e kanë probleme të sherrë valla. Un ora ka gjëra që e shmangin sherrën për shembull, kam një tip që unë bëj tjetër. Po le më the ke bobin tu, më tha, haj fare 2 metra me qen. Haj. Et. Po po ora po them, nuk ka nevojë që të gutash njëri valla, se vetëm fjalët që kam un presioni fjalëve e bën e bën shtangët e bën. Mu më the më ke mu. Ë? Çe sta an ty? Po le se kështu thon gjithë. Pra asnjë më han. Ça bën ky boti i ri? O, la, shiko, se s'është problemi të bëjmë sherrë, la. Të regullon, që ke? Bera pith makinën, të regullon, la, jo, më mërë gjithë të gjithë të shkohë. Qa ke, la, se regullon? E gjithë që s'hidhe ka që më së mërzit ke, la. Pa më rak fare. A, ja, na, s'ha më bjerë, ja. Qa të bënër, s'pastrot ashtu makina? Po që është pastrot, ja, të atërgëjmë. Qyë, la? O, la, qa pjenë u. La e la e këtë si rosa, la e la e këtë si rosa, sa venose të lice në goza. A bera vla! Shdupu, harrugën, shdupu! Bëjmë shok flash. Ha? A do bëjmë shok flash këre, që së futem do të kam kamartare, ti no, isha fut. Ja, ja i dhe këto. Ikni, ikni dhe ju, si janë nasi jeni. Të ten një loj. Qa doj? Se se hap telefonin ti? Qa t'hap telefon t'yre? Se se t'kam bon t'yre? I ke legjen. Se ke mo bon? Majte me mbrapa vla. Se se t'bon? I ke mbyllur punën e mot, jep. Me rob s'pia jo mo zema. Qe vla mlje mot ti të fshiu gjamin e vla? I ke me mbrap ti? Me rob s'pia thua fife. Qe pen sho? Qa është ajo? Fife, ajte e sjarom. Qa është ajo vla? Pisoleta jo? Po mordet. Pra na i ka u mo zema, pra na ta sjarom. Se di bosim ati pes? Po i ke ti i ke së ti gënjene të besoj me ti unë. Ti ti mle mua si si muta të ditë aty. A pe qa beri e vla. Po sa ti bosim në atit më zemë, a pe sa ishte, sa i dirë hali me rosë pje. Nuk e, e pe, po sa ti bosa unë ati. Sa i peshe. Po se si rumë të si mërë. Po mle vedhë me. Me mërtia? Jo më zemë. Hajde me. Kam një parandje që të mle është prapë të mua. Me rosë pje, jo më zemë. E? Dhe fena heke me rosë pje. E të vim. Por? E je i sigurt? Po më zemra, si jo. E mirë. Hajde me zemrën ta. Je i sigurt e vllaç që të mlesh bash. Mirë, pije ke zemrën ta atë tash ti thiva si ti bëj aty. Hajde pra, si shkem direkt as çaroj na. Di bi vetëm. Sa ke mos e fol këtu ti? Qysh. E po sa rrof mendoj se jam atje se flas. Flasi nga veriu për presion, e kupton. Ne, hajde. Hajde me zemrën ta. Ma e bëj këtë pa. Ju më rrofi edhe më an ti, ha? Po janë as. A të thonë zemrën, hajde mos. A je i sigurt janë as, ndonë do na lësh prapë bajtë. Mos ta hajmë, mos ta hajmë. Ej. Ka asaj pronari këtu. Ku? Mos më. Po ai je me mesaj asaj puna jote. Ha. Ha, mos çaboni këtu. Ama në mua jo. Je i dëshirë gjamë. Ja do me fillë gjamë të bëj. Ha, mos si thon. Për sa mua? Gjama, jam po për të fshi. Me rëpë pje. Ushin dhe ju ti të shkot fshi gjama të para, ti apo ti? Po si kur të një shti si më kukë. A i kutove me shaki përsh. Ha, pojnë të hajnë. Pojnë. E, ta një më shamë. Ti i thejnë të si. Qa kjo, ma qa kjo se rëmë? Ti i thejnë! Gjua e janë! Ti i thejnë! Gjua e ti të ditë e rëmë!
Ja na, s'na mbele! Po mos mërë thala bune!